pra, gjitha zhvillimet e fundit si na prekin atje për gjithë ata që e kanë humbur vëmendjen nga Ukraina dhe i kanë drejtuar si për shumë nga lindja e mesme nga xhepi. Po janë sulmet me dron, Volgograd rafineria shkatruta, Ilski rafineria shkatru, pra këto që i përcjella dje dhe pardje në këto media britanike. Saratov rafineria shkatru, pra pastaj kjo apeli i Putinit deri tashti nuk e ka bën një gjë të mirë, që oligarkët, sidomos këta të cilët janë të involvuar në tregun e naftës, të paguajnë një taks ekstra nga të hyrat e tyre për shtri. Domethënë gjitha këto zhvillime tregojnë se Putini financiarisht nuk e ka larg për të dorëzu. Pastaj kjo fobia ti, friga ti, tërheqja nga opinioni, nuk jeti preti pas Maduros dhe Ayatollahut. Ndalja internetit, domethënë të gjitha këto që tregojnë psiqikën e Putinit, psiqikën momentale mendoj. Po atë momentin se si ai ndihet, aq jo i sigurt. Këto janë lajme të mira, po them edhe një herë për Kosovën, edhe pse në Kosovë fare nuk po debatohen këto, më shumë jënë ka qajnë për gazën, për Iranin, si dhe që tjerë. Zoti Tali, për aty do ta mbyllim Ballkan dhe sidomos për në Kosovë, zhvillimet e fundit sigurisht ju i keni ndjekur, kriza politike, e njihni, e ndiqni, arrini pra sigurisht edhe të parashikoni çfarë deri ku mund shkojë duke njohur palët, por kemi pas një takim të kryeministrit Kurti me presidentin Macron, Vučić, ju i keni dëgjuar, besoj, jam i sigurt edhe dy skenarë që ai tha çfarë do të kërkonte Kurti Macronit, pra heqjen e KFOR-it edhe dërgimin e ushtrisë në veri dhe mos përdorimin e armëve franceze që ka blerë Serbia kundër shqiptarëve. Të gjitha zhvillimet si flasin, si jemi në raport me Serbinë për momentin? Shiko, Vučići ka probleme të shumta të brendshme atje. Her pas herë është tamam një politikan i krijuar në fund vitet 80 dhe 90, që përdorin shpesh dezinformim, e lexova deklaratën e tij se si ka informata nga rrethi i Kurti. Pra janë këto broçkullat që përdoren në Ballkan për të fut atje përçamje, nuk është se ka atë informat, por ajo është common sense, është diçka Kurti nuk do të kërkojë nga jo Kurti, po cili do kryeministri i Kosovës nuk do të kërkojë diçka tjetër nga cili do lider i Francës. Jo thjesht nga Macroni, po kushdo që të vije, pos gjërat e cilat janë të interesit të sigurisë në Serbinë, sepse vetëm probleme kemi atë, në kuptimin e ekzistencës. Gjithasaj përket në lojrave politike, mendoj se do të shkojmë edhe një herë në zgjedhje, dhe këto do të jenë zgjedhjet e fundit. Unë po e shoh si një eksperiencë që po e marrim, nuk na është dashur, sepse këto eksperjenca i kemi pa historikisht të shtetet tjera, si është ajo, njeri i mençur mësohet nga gabimet e të huajve, kurse të dallaj nga gabimet e vet. Aty po shihet jemi në këtë grupin e dytë, po duhet mësu nga gabimet e tona, jo nga gabimet e tjerëve. Po ja që, këto po e shoh si një kështu për kurvën e mësimit, learning curve, thonë anglisht, apo experience curve, sa më shumë që të gabosh mëson më shumë. Zgjedhjet mund të jenë fund majit, apo fillim të qershorit, dhe besoj që çfarë do rezultati që të dalin nga ato zgjedhje, qeveria radhës
do t'jetë si koalicioni partive të cilat do të kenë numrin e nevojshëm edhe për ta zgjedhur presidentin e Radhës. Apo presidentën e Radhës. Preku gjitha qeverit, edhe kjo mund të edhe rrëzimin e tyre dhe kaos në Europë. Kështu që për këtë arsye ndoshta u detyruan për të bërë një hap pas. Shiko, unë mendoj se kjo ngushtica do të hapet për shkak se do të intensifikon përndryshe sulmet. Besoj që në interes të Iranit është që edhe të Iranit, edhe të kësaj klase sunduese atje është që lufta të përfundoj sa më shpejt, po edhe në interes të Trumpit është që lufta të përfundoj sa më shpejt që ai ta shpall si fitore në këtë fushatën elektorale që ka filluar tashmë në SBA dhe të stabilizohen çmimet e naftës, por edhe në interes të gjithë globit. Prandaj unë pres shpejti që të ketë një zgjidhje të këtij konflikti, po ajo që si shqiptar, sidomos i Kosovës, tregoj se edhe një herë që BRICS-i nuk ekziston, domethënë nuk ka BRICS në kuptimin e një formacioni të fuqishëm. Aty janë disa shtete që aktorojnë një për organizimi, shtetet të cilat kanë interesa të kundërta ndaj njëra tjetrës, domethënë që dikur jo larg ishin madje edhe konflikte mes vete, mendoj këto tri shtetet më të fuqishme, Rusia, Kina dhe India, të cilat kanë probleme territoriale mes veti. Dhe ky është një si them kështu lajm i mirë për Ballkanin, për kundërshtarët e Unionit Evropian, sepse ka vite që Rusia, sidomos pas fillimit të luftës në Ukrainë, pati zhvillu narrativën se Unioni Evropian do të shkatërrohet, sidomos me si shembull Britaninë, daljen e Britanisë, pra Brexitin, si ilustrim, nuk e dini që sot, nuk e përmend se e di shumë mirë, po që sot po të bëhet edhe një referendum për të futur Britania në Unionin Evropian, apo jo, rezultati do të jetë edhe më i madh se që ishte përdalje. Është konkretizuar me që dolëm këtu ky referendum për të mbajtur? Po tashti unë mendoj se shpejti bëhet edhe një herë, sepse zërat pro Union, pro Evropë janë ngrit, sidomos në aspektin e mbrojtjes, për shkak të vështërërisë së madhe ndaj NATO-s dhe Trumpi sikur i edukoi, i disiplinoi shtetet evropiane se ju jeni një kontinent, neve na dan deti, bënja një qarën vetës, mos pritni nga SBA-ja, që i pritur deri tashti. Dhe pse të zhvillojnë të gjitha industritë ushtarake, shtetet e Unionit Evropian kur munden t'i ndajnë resurset, shkursërin, dikush detin, dikush çka di unë atje aviacionin, dikush raketat, dhe pastaj t'i bëjnë bashkë. Është më mirë se sa secili për vete të i zhvilloj këto. Pra kjo është pak a shumë filozofia. Britania mund të kthehet në Bashkimin Evropian, por NATO vështirë që ndoshta mund të... Jo, mendoj se edhe NATO-ja, shikoj, NATO-ja më shumë i ka shërby SBA-s, natyrisht i ka shërby edhe... Është ajo që e ka mbajtur në fakt. Po asaj ka shërby më së shumti. Gjatë luftës së ftohtë, sepse ajo ishte superfuqi, Britania me luftën e dytë hupi rolin e superfuqisë, i dorëzoi të gjitha kolonitë të cilat i pat, disa i mbajti, disa më herët, disa më vonë, me disa të vogla që i mbajti, u mundu me kriju Commonwealthin,
e ka kriju, por më vjen thjesht më shumë kulturor se sa ushtarak apo ekonomik. Dhe atëherë kur t'jesh superfuqia kryesore, sigurisht se alianca të shërben ty më shumë, sepse Rusia, po Bashkimi Sovjetik nuk e synonte Gjermaninë apo Holandën. E synonte SBA-n, shumë e kuptueshme rivaliteti mes të ndajve. Zoti Tali, për të Presidenti i Radhës besoj se do të kthehet në origjinë në timin e NATO-s, pra do të nëse do jetë po tjetë Rubio ndoshta po tjetë JD Vance ndoshta mund të shkojë edhe për te asaj që JD Vance ka qenë një nga kritikuesit më të mëdhenj të Trumpit më parë. Kështu që edhe JD Vance do të po të kthehet edhe ai në origjinën e përpara se shkonte tek Trumpi. SBA-ja nuk është një shtet që mund të dominojë u pa me Trumpin, një person impozant, por që si them kështu hisedar të shumë në SBA e neutralizojnë. Kemi korporatat të mëdha, kemi shoqëri civile shumë të zhvilluar, keni parasysh është dikun gjenerata e 8 apo e 9 e edukuar në demokraci. Dhe nuk është lehtë t'ja ndrosh paradigmën kulturore. Prandaj unë besoj se me skadimin e Trump po marr parasysh se kush do ta fitoj presidencën, SBA do të kthehet në rrënjët e saj. Zoti Tali, për ta mbyllur me lindjen e mesme, me situatën aktuale, me këtë panoramë që është tani, i shkon për shtat apo jo planeve të Izraelit? Me frenimin e SBA-s e kam fjalën. Izraeli mendoj se e realizoi qëllimin e vet për ta dobësu ushtarakisht Iran nëpërmjet të SBA-s. Kështu që në Izrael 10 milionësh ndonë asnjëherë nuk e kanë bërë publike, po as jo publike ambicien për ta kushtuar Iranin. Nuk ka ambicie Izraeli më shumë në mbi Iranin. Mendoj se kaq ishte ambicia e Izraelit ndaj Iranit. Irani do të ketë fuqi për këra qoftë Hamasin, qoftë Hutit, qoftë cilën do fraksion terrorist apo njësi organizatë ushtarake që ishin aktiv Izraelit, andaj unë mendoj se me kaq e përfundoi. Ndërkohë që për ato që kemi folur më pak gjatë gjithë kësaj kohe të gjithë, jo vetëm ne, ka qenë Gaza. Çfarë bëhet tani atje? Unë mendoj se me Gazën e kanë përfunduar. Izraeli mendoj se më tutje s'ka dhe çfarë bën, sepse edhe tashmë e ka tepruar me dhunë në Gaza. Tashti se si do të rrimë këmbët Gaza shohim, sepse njëherë bota është e koncentruar në Iranin, sigur e ka harruar Gazën. Ekziston edhe plani i presidentit Trump, të shohim, por nuk besoj se do të ketë më luftje, sepse s'ka me të kush me kë me luftu. Zoti Tali, ndërkohë që nga gjithë kjo situatë, Rusia është ajo që ndoshta ka përfituar më shumë, si në aspektin ekonomik, pas krizës energjetike me ngushticën e Hormuzit, por edhe për avancimin e saj në Ukrainë. Fundi që duket shumë larg, po ka i kohë merret me të. Jo, domosdoshmërisht, s'di sa e keni përcjell këto ditët e fundit, Ukraina i ka sulmuar rafinerit, i ka sulmuar depot e naftës, portet me dron dhe i ka shkaktuar kogja dëm e Rusisë. Po vija e frontit besoj se nuk ka lëvizur.
nuk ka lëvizje. Do të thonë diku mbi 14%, 20% të potencialit e ka potencialit për eksport naftës, ja ka shkatëru Ukraina sipas një artikulli që e lexova në Financial Times. Ata është besoj se është për të besuar. Kemi parasysh. Revista është realisht gazeta është serioze. Prandaj gjithat nëse s'ka për ishte dikun 750 milion dollar fillimisht filloi të fitonte Rusia që ngriti alarm në Evropë, në Ukrainë, sepse Trumpi ja uli ato embargon, ja zbuti embargon për ta furnizu pregun global me naftë, atëherë kur Irani reagoi me sulme ndaj tankerëve të naftës në gjirin persik. Por Ukraina ju kundër përgjegjsh me dronë, kështu që në kuptimin e përfitimit Rusia nuk ka përfitim. Për më tepër, sulmet që ju bën Ali Khameneit, që vrasja e tij, sikur ja ka fut frikën Putinit, ai ka filluar të tërhiqet nga daljet publike. Pastaj interneti është ndalë, dikun është ndalë tërësisht, në shumë vende është kufizuar tmerrsisht. Kështu që ta shohim sa do t'i zgjas Putinit. Për mua, si kosovar, unë jam shumë e interesuar se çfarë po ndodh në Ukrainë, për shkak se Putini përkra Serbinë, pra ka Serbinë e Vučićit, se sa çfarë ndodh në Iran. Tamin lufta në Iran na ka bë, për aq sa mundet na bëj, është ngritë çmimi i benzinës gjithandej, më shumë nuk mund të na bëj. Gjërsa humbja e Putinit, dërzimi i Putinit, shumë çka do të ndryshojnë. Sipas të gjitha gjasave, konflikti do vazhdojë të jetë ngrirë aty dhe kjo ngrirje e konflikti normalisht që do ta mbajë dhe Ballkanin pending. Pra do jetë gjatë gjithë kohës. Unë nuk besoj, sepse Putini para disa dite, nëse s'gaboj 2 dite, apeloi të oligarkët rusë që ta japin më shumë taksën, ekstra taksën për ushtri, sepse shpenzimet janë shumë të mëdha dhe Rusia buxheti rus i momentit nuk është në gjendje me mbajt apo me financu luftën në Ukrainë. Zhvillimet janë të shumta, por po them këto grupet e tona fetare, islamistët shqiptarë dhe po dhe krishteristët që i kemi atje, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, sikur më shumë po i japim rëndësi luftës në Iran sa në Ukrainë. Sepse ka zhvillime në Ukrainë, ka zhvillime shumë interesante, sidomos për Kosovën, por edhe për Shqipërinë dhe Maqedoninë, pra gjithë ku janë shqiptarët dhe serbët, sidomos.